Kandidati e koalicionit të majtë për Shqipërinë Europiane Diana Mile bashkëbisedoi me banorët lagjes numër 1 në Pogradec pranë varrezave të dëshmorëve. Ajo ndau me ta nevojën për një mirë menaxhim të bashkisë së madhe të Pogradecit e veçanërisht të lagjes së tyre. Problemi kryesor i pjesës informale është infrastruktura në këtë lagje. Përveç vëmendjes së veçantë që ajo kërkon, profesioni i arkitektes më nxit më tepër për ta parë me prioritet ushpre Mile. Banorët e lagjes numër 1 në Pogradec gjatë bashkëbisedimit me kandidaten e koalicionit të majt shprehen mendimet e tyre dhe mbështeten vizionin e kandidates që do të përfshijë edhe lagjen e tyre pikërisht në mirë menaxhimin e Pogradecit. Por dua t'ju ftoj të gjithëve ju që të keni besim dhe së bashku të punojmë për këto sipërfaqe publike, për ato sipërfaqe që janë në funksion të komunitetit, që ashtu si të gjithë ju mund të keni bërë një shtëpi të bukur, keni punuar shumë për ta ndërtuar atë, për ta sistemuar. Dua që tani edhe rrugët, edhe parqet, edhe sheshet ku mund të luajnë fëmijët, t'i bëjmë në funksion të komunitetit.